Ungili i ditës. Edhe si hyri në tempull, zuri i nxirrte jashtë ata që shitnin e blinin të, duke u thënë atyre: është shkruar, shtëpia ime është shtëpi lutjeje, po ju e bët shpell kusarësh. Edhe ishte duke mësuar për ditë në tempull, dhe kryepriftërinjtë e shkruesit dhe të parët e popullit kërkonin ta prishnin, po nuk gjenin se ç'ti bënin, sepse gjithë populli ishte varur pas tij për ta dëgjuar. Dëgjuat Ungjilli i ditës sipas Lukait, kreu 19, vargu 45 deri 48. Komenti i Ungjillit. Të dashur më krishtin dhe miqtë ungjillit, sot lexuam nga ungjilli sipas Lukait, nga kapitulli 19, vargjet 45 deri në vargun 48. Dhe vargu 45 thot: dhe syri në tempull zuri të nxirrte jashtë ata që shitnin e blinë të, duke thënë atyre: është shkruar, shtëpia ime është shtëpi lutje, po ju e bët shpell kusarësh. Pra, Zoti Jezu Krisht hyri në tempull dhe pa atje që shërbëtorët e tempullit e përdornin atë pjesë të tempullit ku Zoti e kishte lënë për paganët, si një vend tregtie ku shitnin dhe blinin. Kështu që nuk i lejonin paganët që të hynin lirshëm në tempull, aq më tepër i skandalisin ata, dhe mund them që ata përmbushin atë fjalë që ka thënë Zoti nëpërmjet profetëve: dhe emri im do të çojë në pagan për shkakun tuaj. Por Zoti hyri atje dhe i nxori jashtë të gjithë ata që shitnin e blinin, duke thënë: është shkruar, shtëpia ime është shtëpi lutje, po ju e bët shpell kusarësh. Këtu Zoti përmendi dy profetët, profetin Isaia dhe Jeremia, dhe profeti Isaia thot: sepse shtëpia ime do të quhet shtëpi lutje për të gjithë popujt. Kurse profeti Jeremia na thot diçka tjetër: ky tempull i cili mban emrin tim mos është bërë vallë në sytuaj një çerdhe ajdutësh. Ja, unë e pash këtë, thot Zoti. Pra, të dashur më Krishtin, Zoti i Krisht ju tregoi atyre, pra shërbëtorëve të tempullit, skribëve dhe fariseve: ju që pretendoni se adhuroni Perëndin dhe e njini ligjin, i njini porosit, ju jeni kundër Perëndis, jeni njësoj ashtu si shtan dhe profetët që qurtuan, si që qurtoj dhe profeti Jeremia, bashkombasit e vetë. Ky qurtim që Zoti Krisht ju bëri këtyre judeve, është një qurtim aktual për gjithë neve. Edhe sot, Perëndia ka tempujt e tij të shpërndar në katër anët e botës, dhe të gjithë ata që shërbejnë brenda tempullit, si klerik dhe laik, duhet jenë të kujdesshëm që tempullin e Perëndis ta ruajnë të pastër nga çdo gjë e papastër, që do të thotë nga çdo marrëdhënie tregtie, nga çdo marrëdhënie e cila bie ndesh me hirin dhe me frymën e Perëndis. Ne do të kuptojmë se tempujt e Perëndis janë vend adhurimi dhe falënderimi, vend përkushtimi, por dhe vend që ata që janë jashtë, pra ata që nuk besojnë në Zotin Jezu Krisht, duke hyrë në një tempull, duke parë adhurimin, duke parë jetën e brendshme që bëhet në tempull, duke parë frymën e dashurisë për Perëndin dhe për njëri tjetrin, ata të tërhiqen dhe nga jashtë të hyjnë brenda. Prandaj duhet jemi të kujdesshëm se si veprojmë brenda tempullit të Perëndis. Por të dashur më Krishtin, këtu nuk flitet vetëm për një tempull prej guri, pra për një ndërtesë, por ne duhet kuptojmë se flitet edhe për tempullin i cili është trupi ynë, ashtu si na thot edhe apostulli Shën Pavli: a nuk e dini se trupi juaj është tempulli i frymës së shenjtë që është në ju, të cilin e keni nga Perëndia dhe nuk i përkitni vetvetes, sepse u blet me një çmim, dhe për lëvdoni pra Perëndin, pra në trupin tuaj dhe në frymën tuaj që i përkasin Perëndis. Të gjithë neve që jemi bashkuar me Krishtin, të gjithë neve që kemi marrë shpirtin e shenjtë me anë të misterit pagëzimit dhe me anë të misterit të mirosjes, ne jemi bërë tempulli i gjallë i Perëndis. Perëndia banon tek neve me anë të birit dhe shpirtit të shenjtë. Prandaj çdo besimtar duhet të jetë i përgjeshëm
sepse trupi ti nuk është i ti, pra a i nuk mund bëjë çdo gjë si pas trupi ti. Ashtu si shpërsëri thot Apostu Shën Pavli, çdo gjë më lejohet, jo gjithçka është e dobishme. Çdo gjë më lejohet, por unë nuk do të nështrojmë as njerës. Prandaj ne do të kuptojmë se ky trup është shërbëtori i shpirtit dhe shërbëtori i frymës së Zotit, dhe neve nuk do ta lejojmë që ky trup në gjymtyrët e tij të jepet në mëkate, në lavdërsi, në vjedhje, në mashtrim, në dhunë, në arrogancë, dhe kështu neve të hidhrojmë frymën e Perëndisë, dhe aq më tepër, duke abuzuar në trupin ton me mëkate të shumta, neve ta shkatrojmë të tempull. Ashtu siç thot edhe Perëndia përsëri, ai që shkatron tempullin e Perëndisë, pra trupin e tij, atë Perëndia do ta shkatrojë. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet jemi të kujdesshëm, sepse ne jemi një tempull i gjallë i Zotit që lëvizim, dhe jemi në sy të botës, në sy të njerëzve, të cilët janë jashtë kishës. Dhe në qoftë se ata do shikojnë që ne i përdorim trupat tanë për të bërë mëkate që i bëjnë dhe ata, atëherë shumë prej tyre do skandalisen dhe nuk do futen brenda kishës, sepse nuk do gjejnë një diçka që është ndryshe nga jeta e tyre, një diçka më e lartë se mendimet e tyre. Prandaj të kemi kujdes dhe mos harojmë këtë qortim që u bëri Zoti atyre judenve, por që është aktual për çdo kohë. Shtëpia ime është shtëpi lutjeje, po ju e bët shpellë kusarësh. Prandaj trupin dhe shpirtin ton ne duhet ja përkushtojmë Zotin në një shërbes lutje, adhurimi, falënderimi dhe përgjërate, dhe Perëndia të lëviz nëpërmjet nesh e të bëj dashurimin e tij tek të afërmit, por edhe tek ata të cilët nuk janë afër Zotit, por nëpërmjet dashurimit ton, fjalëve tona, nëpërmjet veprimeve tona, ata të tërhiqen dhe të bëhen pjesë e popullit Perëndis, ashtu si dhe paganët, nëse do futeshin në atë pjesë të tempullit, do të rriqeshin dhe do bashkoheshin, pra do ktheheshin në besimin e vërtet, siç Zoti ju kishte thënë judeve. Vargu 47 thot, edhe ishte duke mësuar për tinë në tempull dhe kryepriftrinjt e shkruesit dhe të parat e popullit kërkonin ta prishnin, por nuk gjenin se ç'i bënin, sepse gjithë populli ishte varur pas tij për ta dëgjuar. Por Zoti Jezu Krisht, pavarësisht se kishte një kundërshtim shumë të madh nga shërbëtorët e tempullit, nga skripët, nga judenjt, ai nuk u utoroi që nga tempulli, por në pjesën e jashtme të tempullit, jo në pjesën e brendshme, ai fliste popullit i cili ishte i magnetizuar nga fjalët e tij, nga buzët që ai lëviste, pra ishin tërsisht të çuditur se si Nazareasi kishte një urtësi kaq të madhe. Por ata nuk gjenin se ç'i bënin, sepse Zoti Krisht nuk gaboi asnjëherë, as në fjalë, as në veprim. Ai ishte një përsosje e plotësimit të porosive të Perëndis, një përsosje e plotësimit të ligjit që Zoti i dha Mojsiut, dhe tek ai nuk u gjet asnjë fjalë. Kështu dhe armiqtë e tij, të cilët e hetonin në çdo kohë, në çdo moment, nuk gjetën asgjë që të mund ta justifikoni ligësinë e tyre, çmimin e tyre, por edhe atë dëshirë që donin dhe ta vrisin. Sepse gjithë populli ishte varur pas tij për ta dëgjuar. Pra, njerëzit e thjeshtë, të cilët nuk kishin atë zëmër të ligë siç e kishin skripët dhe farisejt, shkonin pas tij dhe ishin varur pas mësimit të tij për ta dëgjuar atë. Të dashur më Krishtin, jo se skripët dhe farisejt nuk do gjenin shkak për ta vrarë atë, dhe ky shkak do ishte një shkak i gënjeshtër, sepse dim që ata do të shpifnin për Zotin Jezu Krisht dhe do vinte momenti, ashtu si që kishte programuar Perëndia, që ata do të gjykonin Zoti Krisht dhe do të arinin të përfundonin veprën e tyre mëkatare, pra ta vrisin Zotin. Dhe atë për të cilën ishte ndërtuar tempulli, ata do të anëzirin jashtë. Leta përfundojmë këtu përsëri duke parë nga vetja jonë. Të dashur më Krishtin, nuk duhet ta idhërojmë frymën e Perëndis që është brenda nesh, dhe nuk duhet që neve ta largojmë Zotin thjesht duke pasur një besim sipërfaqësor, hipokrit, dhe brenda nesh nuk është Perëndia, dhe brenda nesh është mëkati, është lakmia, është smira, është egoizmi, dhe në gjymtyrën tonë është imoraliteti, dhuna, vjedhja dhe çdo gjë e keqe. Në këtë mënyrë nuk bëjmë gjë tjetër veçse bashkohemi me grupin atyre të cilët u bashkuan dhe vendosën që ta vrasin Zotin Jezu Krisht, sepse ai thoshte të vërtetën edhe se ishte i pafaj.
dëgjuat komentin e Ungjillit. Thank you.